lidhjen e trekëndshit të Bermudës. Qysh heret edhe në këtë studje? Qysh që ka dalë grupi strukturuar më gërikal? Duçka, ka në natë motra me Ilirbetën. Kushërin e Ilirmetës. A djallë halë, a djallë daja. Por, kushërin i parë Ilirmetës. Dakord? Duçka, shoku i tigrit. Të dy janë shokë të Shkelzen Brishës. Shkelzen Brishë është miku i Shtufit. Shtufi është miku i këtyre. Shtufi ka marrë 80 milion euro kur në kohën e tërmetë nga Tigri. Është ka i kur zemrët kryeministri i Shqipërisë, i kanak, mbatharak, pse s'ka qëndruar këtu zotëri. Ka dalë Brisha dhe ka mbrojt Tigrin. Ase, a janë këto janë të dhimbshme, janë të dhimbshme dhe janë të rëndice. Pse janë të rëndice? Sepse tregon që i Bermudës ka kriminalizuar të gjitha organe gjymtyrë të shtetit, me anë të pushtetit. Ka pushtuar shtetin dhe ka kriminalizuar organet ligjpatuese.